Nderuar pismarrës, ftoj shkëlqesinë e tij Zotin Edi Rama, kryeministër i Republikës së Shqipërisë. Our next speaker is His Excellency Edi Rama, Prime Minister of the Republic of Albania. I dashur dhe shumë i nderuar Gjenerali Walters, është një lumturi e veçantë që ju kemi këtu mes nesh dhe ju falenderoj në kryet herës për fjalët që i drejtuat sot jo vetëm kësaj audiencë, po krejt popullit shqiptar dhe për vlerësimin e posaçëm që i bët përpjekjes son ndërim këtu krenare dhe të sukseshme kundër pandemis. Shumë nderuar Gjenerali Cavoli dhe Gjenerali Harrigan, është realisht një kënaqësi e madhe dhe një nderë për ne që të kemi kaq shumë yje të mbledhura këtu në këtë vend vogël dhe kam bindjen se kjo stërvitje është shumë më tepër se sa një moment i rëndësishëm i të gjithë punës përbashkët në funksion të rritjes dhe demonstrimit kapaciteteve tona, sepse besoj që kjo stërvitje është edhe një tjetër pikë e rëndësishme në ngjitjen e mëtejshme të marrëdhënieve tona në pikën më të lartë. Ne vazhdimisht i vlerësojmë këtë marrëdhënie si të shkëlqyera, por fakti është se ato mund të jenë gjithmonë e më të shkëlqyera fal një besimi të madh dhe një ndërveprimi reciprok të vazhdueshëm. Gjenerata jon lindi dhe u rrit në gjysmën e jetës deri këtu me idenë se ju nuk duhesh të lënë kurrë të shkelnit në këtë vend. Dhe ne të gjithu brumosëm nga propaganda e regjimit të shkuar me bindjen se ju jeni e keqja më e madhe që mund të ndodh jo vetëm Shqipërisë, por mbar botës. Dhe realisht për gjeneratën tonë është vërtet një mrekulli e madhe që e ka ndarë jetën në mes të dy botëve. Sa asaj bote të vogël, të errët dhe komplet të izoluar dhe të kësaj bote ku ne mund të mirëpresim me shumë krenari dhe me shumë respekt miqtë dhe partnerët tanë të shumë dhe mbi të gjitha miqtë dhe partnerët tanë amerikanë. Unë dua shumë të besoj që pas zbarkimit tuaj në Shqipëri, edhe juve do t'ju ndodhi ajo që ju ndodhi gjithve kur vinë në Shqipëri, që do doni të riktheheni përsëri. Shqipëria nuk është një vend i këshilluar për të ardhur për shkak të stereotipave që pengojnë marrëdhënien e saj me botën, por Shqipëria është një vend ku kush vjen dëshiron të kthehet përsëri. Dhe unë kam shumë dëshirë dhe realisht kam edhe besim që kjo do të ndodhe edhe me ju, jo vetëm në kapacitetin tuaj të lartë, por edhe në kapacitetin e miqve shumë të respektuar të këtij vendi. Dhe e fundit që duhet të them është se besoj që ajo që ka ne të gjithë së bashku duhet të mbajmë parasysh është detyrimi për t'i përcjellë gjeneratave të tjera këtë
këtë amanet kaq të rëndësishëm për të ardhmen e vendit tonë, por edhe për të ardhmen e botës që kemi zgjedhur, botës madhe të popujve që duan të jetojnë në liri dhe në demokraci. Amanetin e kësaj marrëdhënie strategjike për lirinë dhe për demokracinë, jo vetëm të Shqipërisë, por të mbarë kësaj bote, duke u investuar së bashku që të bëjmë edhe më shumë për brezin e ri në të gjitha aspektet dhe të japim brezit ri këtu në Shqipëri, në rajon dhe kudo qoftë tjetër, mundësinë që të mund të edukohet qysh në kryetherës me vlerat, me parimet dhe me standardet shumë të larta të forcave të armatosura të NATO-s. Shumë faleminderit për pranin tuaj. Është vërtet një moment historik për ne të gjithë. Është një moment që na mbush me krenari, por dhe me përgjithësi. Dhe ne do vazhdojmë të qëndrojmë besnikërisht krah për krah jush, si një vend që ndoshta nga një pamje numerike nuk i ofrojmë shumë kësaj aleance, por nga pikpamja e vlerave që e bëjnë këtë aleancë unikale për botën tonë, ne dëshirojmë të jemi gjithmonë e më të denjë dhe gjithmonë e më të vyer brenda kësaj aleance. Shumë faleminderit të gjithëve dhe suksese në këtë stërvitje unikale për gjithë historinë e marrëdhënieve tona, që shpresoj se do të pasohet nga të tjera për t'i dhënë gjithë rajonit një mesazh shumë të qartë, por edhe për të rajonit kujdo që ka nevojë për përgjigje të drejtë për drejta lidhur me qëndrimin tonë të vendosur brenda kësaj aleance në krah të Shtetit Bashkuar dhe së bashku me të gjitha vendet e tjera që kanë vendosur që për lirinë dhe për demokracinë të paguajnë çdo çmim. Faleminderit.